Sot është një ditë mjaft e veçantë për familjen e Fifit, pasi babai i saj feston ditëlindjen. Ai u bë i njohur për publikun gjatë kohës që këngëtarja ishte pjesë e reality show-t. Sot, në këtë ditë speciale, këngëtarja e ka shkruar fjalët më të ëmbla për të. Urime ditëlindjen, babalushi jem. Urime o njeriu që më bën të frenoj kur marr malet dhe që më mësove të kërkoj falje kur jam gabim. Urime o njeriu që më bën të kuptoj që jeta është po aq e shkurtër sa edhe e gjatë. Urime o babalushi jem, i vetmi njeri që më bën të pendohem dhe të ul kokën kur e menderos. Urime o njeriu më i drejtë në botë, ti e arsyeja pse unë respektoj meshkujt, të dua avni raci deri sa të vdes, shkruan Fifi krahas videos emocionuese, kur i ati e surprizoi në reality show.